أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Fillimi ishte falemderojmë Allahun të bare kjo të ala, atë e falemderojmë prej ti fali dhe ndihme kërkojmë, e falemderojmë Allahun të bare kjo të ala i cilin në ka udhëzo në këtë islam, e falemderojmë Allahun gjellë u ala i cilin në ka udhëzo në këtë iman edhe në këtë Kur'an. Paqe dhe mëshira e Allahu gjellë u ala që fshin të gjitha për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe për pasuësit e ti dej në ditën e rinjallis. Të ndruar vlezër, sonte me lejnë Allahu Gjellu Ala e kemi tituluar ligjeratën "A vërtet ne e duam Allahun të bare kjo të ala?" Ndështë ki titull është pak i çuditshëm, nga se çdo njeri thot unë e du Allahun. Nuk ka njeri i cili e beson Allahun e që nuk e don atë. Mirë po, a thu val, kjo është realiteti dhe kjo është ajo që kërkohet për robit, që njeri ju të thot unë e du Allahun dhe ka përfundu çdo send? Ne insha Allah Teala në përmjet kësaj ligjerateje do t'i shfaqim disa realitete që ne i bëjnë me dije se vërtet ne e duam Allahun apo dashuria ndaj Zotit është thjesht një pretendim i zhveshur nga çdo realitet. Do të mundohemi insha Allah Teala që t'i bëjmë disa krahasime midis dashurisë e cila është e ndërsjellët midis krijesave, pastaj për të bërë atë lloj krahasimi me dashurinë e robit me Allahun Xhellahu Ala. Nëse ne e shohim në raportet e njeriut me njeri, e vërim se një prej shenjave kryesore të dashurisë të ndërsjellët midis njerëzve është përmendja e tepërt e atij të cilin ti e don. Ne e shohim si një njeri i cili e don shumë babën e tij, në çdo mexhelis dhe në çdo tubim e përmenden ata. Aq shumë sa që fillon të njihet në mesin e njerëzve se filani aq shumë e don babën e vet sa që në çdo tubim vetëm atë përmenden. Dhe kjo është diçka e natyrshme midis njerëzve që njeriu ta përmenden atë cilin e don. E njëjtë është edhe në çështjen e tregti. Jo shihni ju vëllezër se njëri i cili ka të zemrën e lidhur për tregtin, për pasurin, për biznesin, ai vazhdimisht jetën e ka rreth asaj. Bisedat e tij sillen rreth parës e kështu me radhë. Në anën tjetër e shohim si një djalosh i cili është sapo është martuar, edhe shkon në gurbet. E shohim se mbrenda ditës 2 ore, 3 ore, 4 ore e kështu me radhë flet me gruan e tij. Nëse ne do ta kishim pyetur atë çka je duke fol, për çka bisedon, do të kishte thënë thjesht muhabete të përditshme. Me pa nuk lodhesh gjithë këto orë duke bisedu. Ai thotë jo, përkundrazi ndjen një lloj kënaqësie dhe rehatie. E themi përsëri, kjo është e gjitha e natyrshme dhe pikërisht kjo është dashuria, nga se njeriu kur e don dikën edhe e përmendën atë. Atëherë të kthehemi ju vëllezër në raportin ton me Allahun subhanahu wa taala. Nëse ne vërtet pretendojmë se e duam Allahun xhelle xhelalu, sa e përmendim ne Allahun subhanahu wa taala? Nga se do të adimo ju lezër se argumenti kryesor që aludon për dashurin e robë ndaj Allahut është për të përmendurit e ati Gjelle Gjelalu. Ne thamë që njeriu kër e don babën e ti e përmendën, ashtu si shtrëgohet edhe në historinë islame se arapët aqë shumë i kanë dashët babalarët e tyre dhe i kanë përmendë me gjdise dhe tubime, sa që edhe kanë formu vjersha edhe poezi. Allahu Gjelle Wale këtë realitet në i tërgonë në Kur'an edhe thot: "Fedhkurullahe ke dhikrikum abaekum au ashad dhikra." Përmendeni Allahun ashtu siç i përmendni baballarët e juaj. Pra ju i doni baballarët e juaj dhe krijoni edhe formoni vjersha edhe poezi për ata. Po nëse pretendoni vërtet se e doni Allahun subhanahu wa taala, pse nuk e përmendni Allahun Gjelle Wale ashtu siç i përmendni baballarët e juaj? Bila ju që kërkohet për robit është e u eshet dhe dhikra, por edhe më shpesh duhet të përmendet Allahu Gjelle Gjelalu. Të ndërorë lëzër, ne thamë që një djaloshi si i ka shku në gurbe dhe është nda nga e dashura e ti, a i kalon orë të tëra dhe nuk bezdiset me mesajet të cit i shkëmben me të dashurën e ti. Ate shka mund të themi ne, robi i cili pretendon se e donë Allahu Gjelle Wala, sa është që e përmendën ata subhane. Andaj edhe Allahu Gjelle Wala në Kur'an në rekomandon që ne të shpeshtum të përmendurit e ti. Thot Allahu Gjelle Gjelalu: "Ja e juhe lëdhine amenu, thkurullahe dhikrën këthir."
mëshira, o ju të cilët keni besuar, përmendeni Allahun xhallahu ala me përmendje të shumtë. Allahu akbar. Thot Ibn Qayyim al-Jauzi rahimallahu taala dhe dietar të tjerë sikur ai, thon se të gjitha obligimet në Kur'an apo në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë një kufi. Bile të gjitha ibadetet ndoshta në një moment veprohen dhe në një moment ndalohen të veprohen. Vëzër, ibadeti më madhështor në përmjet të cilë të robi afro të kalosh namazi, me gjitha të mbrenda natës edhe ditës ka disa kohët në të cilën në ka ndalu Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të falemi, si që shkohën pas namazit sabahut, koha e zevalit në kohën e drekës, apo kohën pas ikendis. Mirë po të përmendurit e Allahu xhallahu ala është në të gjitha kohërë dhe në të gjitha gjendjet. Pse? Se jo shenje e dashurisë të robit ndaj Allahut azza wa jall. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala në ajetin tjetër kuranor thot: "Wadh-dhakirin Allaha katiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Edhe ata burra të cilët e përmendin Allahun te bareke wa taala, katira shumë e përmendin Allahun. Wadh-dhakirat edhe ata gra, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Të tillëve Allahu xhallahu ala ju ka përgatit falë, ja Allah. Wallahi shenjë dashurisë së robit ndaj Allahut është përmendja e Zotit. Mirë po pas asaj përmendje Allahu xhallahu ala e shpërblen përsëri robin, a'adda lahu maghfira. Allahu ju ka përgatit atyre falje. Cili prej nesh nuk është nevojtar për faljen e Allahut azza wa jalla? Wa'adda lahum ajran 'azima, dhe ju ka përgatit Allahu një shpërblim shumë të madh. Ajo është xheneti Allahut subhanahu wa taala. Po ju lëzër, tregon Aisha radhiyallahu anha për gjendjen e krijesës që më së shumti e ka dashur Allahu xhallahu ala, dhe zemra e tij ka qenë vazhdimisht e lidhur për Allahun, ai pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Kiana Rasulullah sallallahu alajhi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyani." I dërguari Allahu alaihi salatu wassalam e përmendte Allahun në të gjitha gjendjet. Pse në të gjitha gjendjet? Pse në çdo moment dhe në çdo rast? Nga sa zemra e tij alaihi salatu wassalam ishte e lidhur për Allah. Ai kishte një dashuri të çuditshme për Zotin e tij subhanahu tala, sa që një ditë tha: "Ana akhshakum lillahi wa atqakum la una yam aisi kum frik respect dhe dashuri më të madhe për Allahun xhallahu ala dhe kum takvallah ndaj Zotit subhanahu wa taala." Gjithashtu na ka treguar vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo rrugë, ju vëllezër, është rruga e udhëtimit drejt Allahut azza wa jall, edhe i lumi ai cili do të arrijet tek Allahu subhanahu wa taala para tjetrit. Pejgamberi alaihi salatu wasallam na ka treguar se gjëja që më së shumti të ndihmon në rrugëtimin tënd drejt Allahut azza wa jall është të përmendurit e Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Sabaqa al-mufarridun wa kan kalu mufarridunat." Ju jeni në rrugën drejt Allahut azza wa jall, mirë po mufarridunat va kanë kalu. Sahabët radiallahu anhum, nga xhelozia që kishin për xhej dhe për mirësi, thanë: "Ja Rasulullah, o menin mufarridun, kush janë mufarridunat, o i dërguari Allahut, kush janë këta njerëz që na i pas kanë kalu në rrugën tonë drejt Allahut azza wa jall?" Se këtu është gara reale. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Adh-dhakirin Allaha katiran wadh-dhakirat," ata të cilët e përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë, edhe ata gratë të cilat e përmendin Allahun xhallahu ala shumë. Kjo është meydani i vërtet. Kjo është gara e vërtet në të cilën garon besimtari që të arrijë sa më shpejt tek Allahu azza wa jall, ai është të përmendurit e shpesht të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në një hadith se Allahu xhallahu ala ka thënë, domethënë në hadith kutsi: "Fa'in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi." Se nëse robi e përmendën Allahu xhallahu ala në veten e tij, Allahu subhanahu wa taala për dashurisë që ka për robin edhe ai e përmendën në vetën e vet. Të dhe vëllezër, thon dietarët: "Idha aradta an ta'lam man huwa mahbubuk al'azam fi qalbik." Nëse dënyori prej nesh dëshiron të dije se cili është më i dashur i më i madh në zemrën e vet. Domethënë, cili është ajo krijes apo cila është ajo gjë e cila më së shumti ka vend në zemrën time? "Fan dhurhina ma taqumu min an-nawm man huwa awwalu man yatabadar ila dhihni." Shihë në veten tënde se kur zgjohesh prej gjumit, cila është gjëja e parë e cila të shkon në mendje? Në momentin e parë kur zgjohemi prej gjumit, i vëllezër, për çka mendojmë? Cila është gjëja e parë që na shkon në mendje? Nëse kthehemi në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe pasuesve të tij, e shohim se gjëja e parë e cila ju shkon në mendje në momentin e parë kur zgjohen është Allahu xhallahu ala. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai ka treguar i dërguari Allahu se kur zgjohet besimtari, lutjen e parë që i thot: "Elhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma matani." Falënderimet i takojnë Allahut.
Kjo është ajo e cila i kujtohet Robit në momentin e parë që zgjohet, dhe kjo është dëshmi madhështore për dashurinë që e ka ndaj atij, ndaj atij subhanahu wa taala. Ba'da ma matani wa ilayhi an-nushur, pasi që më isha i vdekur dhe tek ai subhanahu wa taala do të kthehem. Gjithashtu, le të shesh çdo njeri prej nesh, vëllezër, në momentin kur vjen koha e gjumit dhe i bën lutjet para gjumit, a thu vallë e zën gjumit duke e përkujtu Allahun te bareke ve teala, dhe i fundit për të cilin mendon është Allahu xhellahu ala, dhe a thu vallë me këto punë dhe me këto vepra që i ka punuar sot gjatë kësaj dite e ka arrit kënaqësinë Allahu xhellahu ala? O jo, vëllezër, i lumi ai i cili jeton me Allahun azza wa jall, i lumi ai i cili pemën e dashurisë dhe rënjët e saj i ka vendosë në zemër, dhe i vazhdimisht është e lidhur për arshin Allahu subhanahu wa taala. Çdo vepër që e bën, mediton, a thu vallë Allahu xhellahu ala është i kënaqur me mua? Vallahi, o vëllezër, nëse ne edhe namazi si namaz e bëjmë në shenjë dashurie për Allahun azza wa jall, në një shenjë për mallimin që na ka marr malli, e që erdhi alhamdulillah koha e yatsis, alhamdulillah na ka marr malli që koha e sabahut, që ka koha e drekës e kështu me radhë, do të ndryshon jeta tonë në raport me Allahun. Do të ndryshon jeta tonë në raport me këtë ibadet madhështor i cili është namazi. Atëherë do të ndjejmë atë namaz ashtu si që kanë ndjejë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, apo ti përngjasim atë, kuptohet, nga se ne jemi pasues të atij, e siç e kanë ndjejë dhe kanë shiu sahabët e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kur i dërguari Allahu thonte: "Erihna bis-salati ya Bilal", na qetëso me namaz, o Bilal. Ç'është kjo qetësi që pas ka gjetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në namaz? Pse? Sa i ndjente dashurinë për Allahun, dashurinë për të qëndruar para Allahut subhanahu wa taala. Aja li salatu e selam thonë të gjuaj dhe të kurra të ajni dhe salam, më është bë kënajësia e shikimit e syve në namaz, ja Allah. O ju dhezër, do të ndryshon vallahi dhe dalje jo në prej shtëpis me abdes për në gjamiat e Allah subhanu tala, nëse ne e kini synim arritin e dashurin dhe i Zotit Gjellu Ala. Do të fillin, insha Allah tala, do të jetë robi për atyre që ka thonë për jambej sallallahu alaihi wasallam, shabun kalbuhu muallakun bil mesajin, një djalosh zemrat të cilit është e lidhu për gjamiat e Allahot. Do më thonë, nuk do tjetë shkuarja jo në gjami i thjesht një rutin e cila është e përditshme, dalë për shtëpisë do shit fal drekën, dalë për shtëpisë do dalë fal e këndinë kështu me radhë, jo dalë për shtëpisë se jam përmalluar për shtëpinë e Allahut subhanahu wa taala. E dita, vëllezër, prej shenjave të dashurisë është përmallimi për ta dëgjuar zërin e të dashurit. Domethënë dikush kur e don dikënd edhe përmallohet që t'ia dëgjon zërin. Dhe kjo është e natyrshme në mesin e krijesave. Ne e shohim dikënd, i bën telefon dikujt dhe i thot: "O filan, si je, a je mirë kështu me radh?" Edhe në fund i thot: "Vallahi, të paraqita thjesht më kështë mamallit të ta dëgjoj zërin." Dhe kjo është shenjë dashurisë. Gjithashtu nëna e cila ka djalin e saj në gurbet, vallahi nuk rehatohet vetëm kur e dëgjon zërin e djalit të saj. Pse? Dashuria e nënës është shumë e madhe. Edhe përmallohet që ta dëgjon zërin e djalit të saj. Dhe vallahi nuk rehatohet vetëm kur e dëgjon zënën e bukur të djalit të saj. Andaj dhe arabët thonin: "El muhibbun la shay aladh li qulubi min kalam mahbubi bihim." Për të dashurin nuk ka kënaqësi më të madhe se kur e dëgjon zërin e të dashurit të tij. Allahu akbar. Kjo është në raport midis njerëzve në përgjithësi. Nëse ne i kthehemi raportit tonë me Allahun subhanahu wa taala, e që ne pretendojmë se e duam Allahun xhellahu wa ala, a thu vallë ne kënaqemi me fjalën e Allahut azza wa jall? A thu vallë, ju vëllezër, ne përmallohemi që ta dëgjojmë fjalën e Zotit subhanahu wa taala? Nëse ndonjëri prej nesh dëshiron ta dije se sa e don Allahu xhella xhelalu, le të shesh ndonjëri prej nesh se sa e don fjalën e të madhit Allah te bareke ve teala. Të nderoj vëllezër, pejgamberi ton sallallahu alaihi wasallam për plot 23 vite me radh, natën edhe ditën i zbrit te Xhibrili alaihi salatu wassalam dhe ja lexonte Kur'anin. Megjithatë dëgjojeni, një ditë prej ditëve pejgamberi alaihi salatu wassalam i tha Abdullah ibn Mas'udit, njëri prej shokëve të tij, i tha: "Iqra alayhi al-Qur'an, ma lezo Kur'anin." Ja Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e dëgjonte Kur'anin nga Xhibrili, çfarë i thot Abdullah ibn Mas'udit: "Ma lezo Kur'an?" Kjo vallahi është e çuditshme. E njëjta i erdhi edhe Abdullah ibn Mas'udit, i çuditë dhe i tha: "Ja Rasulullah, aqra alayka wa alayka unzil." O i dërguari Allahut, a unë të ta lexoj ti Kur'anin? E Kur'ani ti të ka zbritur?
Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem i tha: "Fe inni uridu an asma'a min ghayri", un dëshiroj ta dëgjoj atë prej dikujt tjetër. Ja Allah. O ju vëllezër, tham që nana përmallohesh ka për zërin e djalit të saj. E vllau përmallohet për vllaun e vet dhe i bën telefon thjesht sa duhet ta dëgjoj zërin. E si ka qenë përmallimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta dëgjon fjalën e Allahu xhalla wa ala. Ndaj tha Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, fillova të lexoj ajetet e para të surës Nisa derisa arrita në ajetin e 40 të asaj sure ku Allahu xhalla wa ala thot: "Fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid وجئنا بك على هؤلاء شهيدا". E si do t'jetë halli atë ditë kur për çdo popullit do të bim dëshmitar, dhe ti o Muhammed alayhi salatu wassalam do të jesh dëshmitar për gjithë njerëzit në atë ditë të madhe? Thot Abdullah ibn Mas'udi, në atë moment e ngrita kokën kur thot ja e pash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si ishte lagur mjekra i përlotur duke i dëgjuar fjalët e Allahut te bareke ve teala. Të këtë lishin vallahi edhe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Uthmani radhiyallahu anhu ju vëllezër brenda një nate lexonte Kur'anin vetëm në një recitat nga surja Fatiha deri në surën Nas, të gjithë Kur'anin. Ai i cili thonte radhiyallahu anhu law tahurat qulubuna ma shabi'at bi kalami rabbina, po të pastroheshin zemrat tona kur nuk do të ishin ngop me fjalën e Zotit subhanahu wa taala. Nëse dashuria jo ndaj Allahut azza wa jalla është e madhe dhe është reale, ne nuk do të ishin ngop duke dëgjuar fjalën e atij të cilin e duam, ai është Allahu te bareke wa taala. O ju vëllezër, derisa një ditë Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Omeri Khalifi i muslimanëve, Emirul Mu'minin, Emiri besimtarëve, ishte i ulur në një tubim me disa prej sahabëve radhiyallahu anhu. Aty par kaloi Ebu Musa el-Eshari. Ebu Musa el-Eshari radhiyallahu anhu është njëri prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është njohur me zërin e bukur që e ka pas. Kaloi pranë Omerit radhiyallahu anhu dhe Omeri i tha: "Ya Ebu Musa, dhkirna Rabbana." O Ebu Musa, na i kujto Zotin. Allahu Akbar. O Ebu Musa, na i kujto Zotin. Dhe filloi Ebu Musa radhiyallahu anhu të lexon Kur'an derisa filloi të qenë Omeri radhiyallahu anhu. Po ju vëllezër, ai i cili dëshiron ta kujton Allahun, Allahun e gjen në Kur'an, nga se vallahi nuk ka dikush që e njeh Allahun më mirë se sa vet ai e njeh veten e tij. Nuk ka dikush që e njeh më mirë emrat e Allahut dhe cilësitë e Allahut se vet Allahu te bareke ve teala. Andaj kush e kërkon Allahun, kush i kërkon emrat e Allahut, kush i kërkon cilësitë e Zotit subhane, dhe kush e kërkon rrugën e cila e shpije drejt Allahut azza ve jalla, e gjitha jo është në Kur'an. E një natë venetëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke ecë në për rrugët e Medinës kur ja kaloi pranë shtëpisë të Ebu Musës. وهو يصلي من الليل ذاي ابو موسى ايشت دوك وفال نمازناته فاعجبه قراءته ومهنيت بيامبري صلى الله عليه وسلم من لزي من بوكر تابو موسى الاشعري رضي الله عنه فوقف ذو ندال واستمع لها ذا في ضيطة ديجون يا الله شفار سكينة ما دشتوره ندالت بيامبري صلى الله عليه وسلم ناتا ايتلي كشت دال برتو كريبون تفيتا ذا ديجون لزي من بوكر تابو موسى. Të nesëm në sabah, pejgamberi alayhi salatu wassalam i tregoi Ebu Musës dhe i tha: "Laqad marartu bika al-bariha", mbram natë do të kalova pranë shtëpisë tënde. "Fa waqaftu wastama'tu li qira'atik", dhe u ndala dhe e dëgjova leximin e bukur tënd. Ebu Musa radhiyallahu anhu i tha: "Law a'lamu annaka kunta tasma' la habartuhu laka tahbira", u dërgoi Allahu, po ta kisha ditë se ti je ndalë dhe e ke dëgjuar leximin tim, do ta kisha zbukuru edhe më shumë zërin. Allahu Akbar. Përmallohesh te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në atë mesnat që kishte dal për të kryer punën e tij, vetëm kur e dëgjoi fjalën Allahu u ndal edhe u mahnit me zërin e bukur të Ebu Musës. Andaj tregojnë dietarët oj vëllezër se kënaqësia më e madhe e banorëve të xhenetit është kur ta shohin Allahun dhe kur ta dëgjojnë zërin e Allahut azza wa jall. Wallahi nuk i është dhënë banorëve të xhenetit diçka më e madhe dhe më e bukur se sa shikimi në fytyrën e Allahut xhalla wa ala mesi dhe dëgjimi fjalës së Allahut azza wa jall me ndigjim. Allahu akbar. Elusim Allahun te bareke ve teala që na bën për atyre të cilët vazhdimisht përmallohen për librin e atij dhe e lexojnë ata. E treta, ju vëllezër, për shenjave të dashurisë
e cila është e ndërsillt vazhdimisht edhe midis njerëzve, është xhelozia. Ku në prezencën tënë, nëse shah dhe ofendohet i dashuri yt, më njëherë zemra yte fillon të xhelozon. Dhe kjo është diçka natyrshme. Besoj që të gjithë po honin një gjë të tillë. Andaj dhe parashtohet pyetja, si do të ishte ndjenja e ndonjëri prej nesh, nëse në një tubim ofendohet familja yte, preardhja yte, pa dyshim se nuk do të kishe duru, por do të kishe xhelozu. Apo nëse ndonjëri prej nesh dikush e prekën në nder, s'ka dyshim se më njëherë xhelozon. Bilet, ju e dini se gjatë historisë të njerëzimit ka pas raste ku njerëzit kanë vrarë vetëm se kur është prekë nderi. Pse? Parasysh se dashuria që kanë ndaj një shoku, një familje apo të afërm me të tij e ka dashurinë e madhe. Atëherë, vëllezër, nëse ne e pretendojmë dashurinë ndaj Allahut, kjo thamë është dashuria dhe xhelozia ndërsjet midis krijesave. Është shumë e natyrshme. Atëherë, nëse ne marrim raportin tonë me Allahun, nëse ne pretendojmë dashurinë e vërtetë ndaj Allahut xhelalu ala, a jemi që xhelozojmë kur shkelim kufit e Allahut subhanahu wa taala? Thot Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, fa kayfa yasihhu li 'abdin an yad'i al-mahabbata wa huwa la yagharu li maharim Allah ta'ala idhan tuhikat. Si ka mundsi një rob të pretendon dashurinë e Allahut azza wa jall? Si ka mundsi? Si mundet njëri thot unë dua Allahun, mirë po ai nuk xhelozon kur shkelen kufit e Allahut subhane, nuk xhelozon kur humben obligimet e Allahut subhane ve teala. O ju vëllezër, ne pretendojmë dashurinë për Allahun xhelle wala, a xhelozojmë ne kur i shohim fëmijët tonë se nuk falin namaz për Allah te bareke ve teala? A xhelozojmë ne kur i shohim motrat tona dhe bijat tona edhe nënat tona se dalin në rrugë pa hijab, pa mbulesë? Se ata i bëjnë mëkat Allahut te bareke ve teala në tokë të Allahut, a xhelozojmë ne për Allah? Nëse vërtet ne themi që e duam Allahun, ai si e don Allahun edhe xhelozon për Zotin subhanahu ve teala. Transmetohet se Allahu xhelalu ve ala e ka urdhëruar një melek për melekëve të tij që shkon dhe ta shkatron një popull. Dhe ai meleku shkon që ta shkatron atë popull pasi që Allahu subhanahu ve teala e kishte urdhëruar. Edhe kur shkon në atë vend e sheh se një njeri ishte duke u fal. Ai kthehet tek Allahu azza ve jalla dhe pse Allahu e di dhe i thot ja Rabbi, në mesin e atij populli që më urdhërove që të shkatroj ishte një njeri i cili faleshte ja Allah. Allahu te bareke ve teala i thot prej atij fillon dënimi. Fe innehu lem yetema'ar wajhuhu lillahi yawma. Për arsye se është një njeri që një dit nuk ju është skuq fityra kur janë shkel kufit e Allahu subhanahu teala. Njeri falet oj vëllezër, njeri e përmendën Allahu, i bën dhikr atij, lexon Kur'an. Mirë, po nuk i skuqet fityra kur shkelën kufit e Allahut subhanahu teala. A nëse prekën derit i fillon me një xhelozon dhe pastaj thotë unë dua Allahun subhanahu teala, prej atij thotë fillojnë dënimin. Të ndërruar vëllezër, thot Aisha radhiyallahu anha, inna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yantaqim li nafsihi qat illa an tuntahak hurumatullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk është hakmer për veten e tij, vetëm se kur janë shkel kufit e Allahut azza wa jall. Pra nuk ka xhelozu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për epshin e vet, për veten e vet absolutisht, vetëm se kur janë shkel kufit e Allahut subhanahu wa taala. Edhe për fund, oj vëllezër, dëshiroj ta bëj të qartë një çështje. Nëse në njëri prej nesh parashton pyetjen edhe thot, si ta dim ne që Allahu xhallahu ala na don? Ta dim, oj vëllezër, se nëse ne jemi për atyre që e përmendim Allahun, edhe Allahu na përmendën ne. Nëse ne përmallohemi për librin e Allahut, edhe ne e duam librin e Allahut, edhe Allahu na don ne. Nëse ne xhelozojmë për Allahun xhallahu ala, edhe Allahu subhanahu teala na don ne. Tregohet në historinë islame se ka qenë një robëresh e cila në një natë prej netëve duke falë namaz natë i ka thënë, i është lutë Allahut me këtë lutje, o Allah për dashurinë që e kënda i meje falëma. Zotriu i saj të nesëme në i tha, i a gjari, o i ti robëresh, të digjova mbram gjithë namazit e natës, tha, o Allah për dashurinë që e kënda i meje falëma. Prej ka e dishti se Allahu subhanët e të dënë? Ajo atërës ju këthit edhe ju tha, o filan, a i cili më sëgjoj mbram që të dalë para ati dhe të latë ti të flesh, kjo është argument sa i më dënë mu? Kjo është argument sa i më dënë mu? Andaj robi do të ketë mendim të mirë për Allah, për dhe se Allah zëgjë në ka udhëzu në këtë islam, në ka udhëzu në këtë namaz, robi në vetën e vetë do të ndjenjë një lloj dashuri që edhe Allah subhanët e ka për robi, nga se prej cilë embrave të Allah të zëgjë se Allah është shëkur, se Allah është falemderus. Nuk i afrohet robi Allahut azza wa jall një pëllam, vetëm Allahu subhanahu wa taala i afrohet atij një hap. Nuk një robi nuk e përmendën Allahun vetëm se Allahu e përmendën atë. Pra Allahu xhallahu ala shekur është falënderues.
Andaj dhe Muadhit radiallahu anhu, njëri për sahabëve, kur erdhi vdekja, tha kejfe ju adhibuni wa hua dhikri bejnë gjullasi, si të më dënon Allahu, kura ishë përmend si im shderë në të bime. Pra Allahu gjellu hale nuk e dënon, gjuhën e ati robin cili vazhdimisht e madhëron, e falemdëron dhe përkujton atë subhane vëtale. Andaj, ajo që kërkuat për robit është, që ti bën vepra të cilët e afrojnë tek Allahu xhallahu ala. Pastaj përgëzoju se Allahu është më bujar, xhallahu xhelalu. Edhe në fund themi oj vëllezër, tallahi laqad dhahaba ahluha bi sharafi dunya wal akhirah, betohen në Allah se iftart e dashurisë ndaj Zotit subhanahu wa taala e kanë fitu kënaqësinë e dunjas dhe të ahiretit. Mjafton për ata se ato do të jenë afër me Allahun azza wa jall, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el mar'u ma man ahabba, njeriu do të jetë afër me atë që e don. E kush e don Allahun do të jetë me Allahun, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. بجمعين والحمد لله رب العالمين.